shifra prej 10.155.627 tuaj që zgjodhën, vizitojnë Shqipërinë gjatë vitit kaluar, duke e certifikuar Shqipërinë jo vetëm si një destinacion i bukur turistik të mikpritjes pa konkurrueshme, por edhe për sa i përket sigurisë. Mendoj që ndajmë gjithë njëtin vlerësim, Shqipëria sot është një vend të cilit i është pastruar njëherë për gjithmonë imazhi i nxirë nga një shkuar e rëndë shumë vjeçare sa i përket sigurisë. Siguria publike gjatë vitit 2023 ishte pra një test i rëndësishëm që na ka certifikuar si një destinacion i sigurt turistik. Ne kemi regjistruar në hyrje dalje plot 33.7 milion shtetas, rreth 5.2 milion shtetas më shumë se sa viti 2022. Ne do të kemi për këtë sezon turistik një përgatitje shumë të plot për të përballuar një fluks edhe më të madh turistësh. Inspektorati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit në bashkëpunim me Policinë e Shtetit dhe me agjencitë e tjera duhet të garantojnë në kohë plazhet lira dhe bregdet pastër nga Velipoja deri në Ksamil.